ndiqni është historia e një vajze të cilës i kanë vrarë të atin nëna e saj së bashku me të dashur. Ajo vajton për vite me radhë dhe pret të kthehet vëllai i saj për të marrë hak dhe për të vendosur të drejtën. Ju ftojmë të ndiqni historinë e Elektrës, Orestit, Klitemnestrës, Krisotemës edhe Egistit. Shikim të këndshëm. Ja Agamemnonit i krye komandantit dikur në Troj. Shiko rreth teje. Mund të vështërosh tashmë gjithçka. Shpirti yt i premtonte syve për vite me radhë. Këtu është Argosi. Toka i lasht që ke ndruar. Këtu është tregu Likian. Aty është tempulli i Herës. A thue Mikena gjithart me dhomat gjithë zezat atritve shfaqet para teje. Pallate vdekje mbartse, prej ku unë do rëmbeva ende fëmijë nga preri motrës tënde, ndërsa vrasësit godisnin atin tuaj. Të shpëtova nga këfetret e tyre, të rrita, të bëra burr, për të adhuruar tashmë ndëshkuesin e tyre. Oresti dhe ti Pilati, se askush i dashur për ne. Është koha shpejt të mendojmë si do të veprojmë. Drita e diellit po dërgon paralajmëset e saj cicërimat mëngjesore të soqve. Kupa yjore ëndrave po venitet. Flisni! Vendosni! Ende pa dal njëri nga pragu i shtëpive. Fatale të vonojmë. Qasti kërkon veprojmë. E shpalose besën tënde. Njeriu i miqëmuar. Si hamshori vjetër që rinohet para rrezikut kundër tij. Në afhiq duke rendur i pari. Prandaj ty, po të dëshmoj çka mendoj. Më dëgjoj mirë, dhe nëse më sheh të përhumbem, më sill në udhë të drejtë. Kur shkova në Delfi të mësoj nga orakulli, si të hakmerren ndaj atyre që therrën, ti më atë. Apolloni më dëshmoi me këto fjalë. Pa muroj, pa ushtri, vjedhurati, me dinakri, në masakrën e drejtë, dora, të ari. Nëse bindje detyrohemi ndaj dëshmisë, të hysh në pallat gjejmë. Mëso çka ndodh aty. Lajme të sakta në si. Kaq vite kanë kaluar, pleqëria të fshetë. Kush mund të dyshojë të njohë fytyrën e mbuluar nga bardhësia e gjendit? U thuaj se je i huaj nga Fokida, prej Fanotea si dërguar. I alat të tyre më të besuar, dhe të lajmërosh duke u betuar, se Oresti vdiq. Zvar u tërhoq, u coptua nga rrotat e karrave në garat në kuaj. Kështu që e shkruar, kaq do të
Ne, si pas planit të zotëve, në varin e Timetit stoli do bjatojmë, dhe tufa nga flokët do flojmë për të ardhur përsëri këtu. Dhe me fjalë të rreme në vesht e tyre lajm të hareshëm do të cilën, se trupi im hi u dojsh në turën e druve. Nuk më vjen keq, se po vdes me fjalë. Nëse me vepra do të shoh dritë në gadënimit, si yll të shkëlqej në sytë armiqve të mi. Vendlindja ime më pranon, dhe zotat e tu rrugën time le të bekojnë. Dhe ti, o pallati im atëroj, që i dërguar nga hynit vitet ta mshoj, më pranon. Të turpruar nga vendlindja ime, mos më largoni. Më prini me fat të përqafoj gjendjen time dhe genin tim të ringjallë. Më lejoni! Elektra! Mikrarorin që gjakos çdo agim, në çdo mbarim të mbrëmjes. Pa gjumë nga makthi në pallatin e tmerrshëm, gjumë trembur në krevatin e urryer, ceremoni vuajtjesh, orgji vajtimesh, për timat të vrarë pa drejtësisht. Këtu i shqyën kafkën me sëpatë, i me madhe e gisti, burri shtratit të saj, më shqirë prej saj, por as për as kuj tjetër nuk njoha i madhe. E vetë muar vuaj vrasjen tënde të padrejt. Qaj me kuj, sa të shdri zjarët e yjeve, sa të shkëlqej dita do të qaj. Jo, hyni lindur e rinie, shfaquni, hejani për krami, dhe merrni hak për vrasjen e Timati, dhe më sillni Timbulla. E vetëm, më nuk mundë. O bi, bia e nënës më të tmerrshëm. Elektra, përse shkryesh pa fund në kujën tënde? Pa ngopsisht, thua se nuk rodhën vitet nga dita kur nëna jote, e pa ymër dhe e pa fe. Jetën aga me mnone të rjetë kurthi e lirë, duke ja përdurat goditjeve të vrasësit. Unë për Timat, dua kujën e pa fund. Më lini për atë shfrim. Më shirë. Lutjet dhe vajtimet nuk kanë më dobi. Nuk do të zgjohet me tojtat. Në dhimbje të pashembull, humbet dhe rëshket, sklave e kujës. Shpirti humbur, ku sharon prindër të humbur pa drejtësisht. Bija ime, janë edhe të tjerë, në të njëjtën zi me ty, në të njëjtën gjak, me të drejta të njëjta. Krisotema dhe ai që fëmiu rëmbye dhe larg vuajtjeve të tua, rritet me duart hapur presditën, kur kryezot do të kthehet në dheun e tij, i dërguar nga hynit, Oresti. Ardhjen e tij, si pa gjumë e pres, pa fëmimbes, mirane pa martuar, vetëm se ai harron. Thot se dëshiron të kthehet. Ku është dëshira e tij? Përderisa nuk është i aftë të shfaqet. Po e fort. Gjithmonë që Drozeus lart në qiell, gjithë shka mbajtësi, gjithë vrojtuesi ynë, koha
Është Perëndi që nuk mënon. Jeta po më ikën. Në gjysmën e saj e kalova pa gjysmë shprese. Pa prindër. Pa dashurinë e një të hapur. Të merë. Sillem rrotull të rrezave të mbetura jetime. Ishte të mërshme, ullërime. Të merë. Tehu i sëpatës. Të merë. Tehu i bronzt. Shkëlqeu mbi ta. Të merë. Bashkim për binças. Të merë. Pare për kopshme. Të merë. O ditë që më urreve sa s'ki ditë imja. Natë e keqe. Natë e rëndë që fjalët nuk i durojnë. Dy duar. Dy të tjera që 2 herë vranë. Duar që dhe mua më trastuan. Dhe jetën time burgosën asgjë. Mjaft. Pa unë betë pas të fjallëve. U të shmënde. Nuk përndjen se e ka ta ndistu kështu si që i zvarë. Në vuajtet që vetë ke zgjedhëm. Rëmbesh. Shtojnë vuajtet. Dhe kështu gjatë nëzet nëz lufta me të pujqish një qarë, më qësosh me rezik. Mjaft. Vuajtje po detyruan. Vuajtjet e mia e di. Por çmendurin time e dua. Më lini pra. Lermëni. Më shirë. Bia ime. Si të isha nëna jote të përgjigjet. Kujtes. Nësa i që vdish. U bëve. Ku pas gjë. Tiranizohet pa shpëtim. Dhe vrasësit nuk paguajnë vdekjen me vdekje. Atëherë turpi dhe nderi humbën nga njeriu për gjithmonë. Bia ime. Erdha këtu për të mirën tonë dhe time. Nëse këto që po të them nuk të duken të drejta, vazhdo rrugën që ke marrë. Më vjen turp më gra. Gjykujën time e gjykuat si të skajshme. Lind nga nevoja me dhunë brënda me jetë. Dhimi së keqes në nëna ime që më solli në këtë botë. Dhe si asgjë tjetër në këtë botë më urrenë. Egisti shtrihet në fronin e Agamemnonit dhe shteshat e tij. Dhe derdh blatime në shtëpinë tonë, në vetë vendin e krimit të tij. Para syve të mi sakrilegji më i madh, i fundmi. O hypris! Të përqafuar në krevatin e Timeti. Vrasësi i ti dhe vrasësi im, nëna ime. Nën. Kështu jam e detyruar ta quaj të dashur Miranet e një zhelani, e plotësuar nga dhe vepra e saj nga dheshet. Në krye të çdo muaj nga dita e masakrës, me valle dhe largëtime kremton, dhe deshte unit për shpëtimin e saj flijon, për kujtimore të një krimi. Dhe unë, mbys frymën para mbretëreshës sonë, vetëm në titull kryesonjë. Ajo që më poshtëron duke thirrur ndërsirë, e mallkuar nga Perëndit. Vetëm i ta të vdish. Bijave të tjera nuk u vdishën etrit. Që pas fund, keq që mos më keq. Perëndit e botës së poshtme të marshin për vajtojse. Me këto fjalë, Mostolis. Dhe nëse më son lajme se Oresti po mbërin, si përbindësh ngrihet para meje, të lëbohet. Ti nuk e shkaku. Vepra jote ishte të rëmbeje Orestin, edhe ta dërgojë në Arratin. Mos ki frikë, do ta shohësh. Do marrësh atë që meriton. Kështu skërmitet. Për krasaj, ndihmës një feu i paprekshëm. Gjithmonë aty në rastet të tilla. Burreci, defekti total. Egisti! Dhe unë për unë, duke pritur se kur do të vi Oresti. Shpëtimtari, pa fund me pritje. Dhe në të tashme, çdo shpresë që vjen. Ditë pas dite ma vdes. Mjaft! Shoh të dalë nga palati Kryzotema. Me drejtë të titi, dhe nga njëti në. Me trajote! Mjaft! Prap! Ke dalë në port, motra ime. Ngre zëri në protest. Nuk vurem në nga koma. Nuk do të pranosh atë që koha në mëson.
Në zemërin të kotë, kokëforcia është më e kotë akoma. Ti e di, brënda me dhe unë vuaj, me gjithë shka ndjenë. Dhe një ditë, po ta gjeja forcën, do e ngria kokën. Por kohët e tanishme janë në furtunë. Duhet të ullësh velat, dhe unë këtë që bëj. Pa iluzione se ditë shka po bëj, dhe pa goditëm në bosh. Dhe njëjtë në gjë preseve nga ty. Me që se drejta nuk është tek ato që të mund, por tek ato që ti beson. Por nëse dua jetën time të lirë, detyrohem, bindje të plot nga e tyre që e mbajnë. Të njëjtë në gjë të këshulloj edhe ty. E të vershme! Ti jesh fara ati që je! Dhe të më hoshte nga mbiu jeta jote! Të jetë më rëndësishme për ty ajo, që të hodhi nga barku i saj, vetëm për të shpëtuar nga dhimbjet. Ajo të mësoj fjala që të mësjona. Të gjitha, asgjë e jote nga këto. Kush është për ka e jote ndaj meje? Që përpishem të ndërshkoj për vrasje në ati tonë. Kush? Asnjë. Është edhe frika jote në vuajtjet e mia. Dhe ti, që na dole me kaq urrejtje, urren vetëm me fjalë. Praktikisht, jeton me vrasësit në harmoni. Nuk e dua nderin që të ra për short. As ti nuk do e doje. Po ta doje sa do pak ti matë. Më hodhe emrin e atit më të ndritur. Ik pra! Kur të thërrasim bia e në nëstënde. Mjeft, për atë zotë mjeft, në lejthitje mos shkalla. Do dilni të dyja të fituara nëse mësoni, njëra tjetën të gjoni. Ja mësuar me fjallë të saj. As një fjallë nuk do thoja, nëse nuk do kisha dëgjuar, se një e keqe madhe po vjen gojën për t'ja mbuluar. Thuaj, unë nuk do thema as një fjallë. Gojën time vetë do të ndalë. Po nuk u dhe fund kujës, lebetitjes. Do të shpijen të banosh në një vënd, nga ku nuk e për ta parë më dritën e djelit. Varosur e gjallë në qelitën në ndeshme, atje të thurësh himne për vuajtit e tua. Tani që e di, ruaju, dhe mos akuzo mua pasi të gjesh keq. Ke kohë të bësh mend. Çfarë? Sa po të kthehet e gisti? Po ti jetë kështu, le të kthehet një orë më parë. Po po mankon pa keq ati. Le të vi, nëse ka vendosur diçka të tillë, le ta kryej. E ja në vetë çfarë të josh në një pësim të tillë. Po shtukem larg jush. Po jetën tënde, nuk e llogarit. Jetë e mrekullueshme. Po të pasur zili. E tillë do të ishte po të kisha bërë. Refuzoj.